Horoskopi mujor, muaj Mars, 2024, parashikimi mujor, astrologi I kyujeve, e nisi me shenjën e parë zodiakale. Dashi, të lindurit nga 21 Mars deri 19 Prill. Në muajin Mars do të rifiloni shumë gjëra. Venusi dhe në muajin Mars vazhdon të jap ndikime të mira. Jupiteri vazhdon kalimin e tij në përshenjën tuaj të horoskopit dhe do të qëndroj me ju deri në muajin maj. Por duhet të theksojmë dhe aspektin e shkëlqyer të Marsit, është guvernatori planetit tuaj deri në datën 25 Mars, I cili do të jetë në gjendje që t'ju jap energji të madhe. Këta yje mund që mos t'japin emocione, por do t'japin ambicje tepër të mëdha. Thënë kjo, mos lejoni që impulsiviteti dhe nxitimi juaj të kufizoj atë që mund të bëni. Është shumë mirë që të mos kundërshtoni askënd dhe mund të ndihmoj në të ardhmen. Mundohuni që t'jeni larg pamës dhe të krijoni kushte të dobishme në rritjen tuaj profesionale dhe në atë të formimit personal. Demi, të lindurit, nga data 20 prill deri 20 maj. Muaji Mars sinjalizon pjesën e parë të vitit që po vazhdon të jetë mirë. Periudha e mirë do të jetë në muajin maj, I cili do të ketë një kulm dhe do të jetë në pjesën e parë të vitit, e cila konkretizohet me hyrjen e Jupiterit në shenjën tuaj të horoskopit. Yjet e Marsit në fakt do të jenë veçanërisht interesante sepse do t'ju ndihmojë që të krijoni një marrëdhënie, aleanca dhe të lidhni një marrëveshje që të mbështesë në evolucionin tuaj. Merkuri në këtë aspekt është I shkëlqyer për të gjithë muajin dhe mbi të gjitha Venusi, planeti I pasurive të vogla, do të hyjë në shenjën tuaj të horoskopit në datën 16 Mars. Po vijnë propozimet dhe po vijnë mundësitë. Mbi të gjitha, mos harroni se nga data 7 Mars Saturni do të hyjë në shenjën e peshqeve dhe duke filluar një tranzit të ri, do të sjellë përfitime dhe për shenjën tuaj. Binjakët, të lindurit 21 maj deri në 20 qershor. Në muajin Mars fillon me një periudhë shumë të ndërlikuar sepse Saturni hyn në shenjën e peshqeve në ditën e 7. Kjo do të thotë që do të keni ndryshime dhe disa njerëz mund të shohin ndryshimin rrënjësor të gjendjes së tyre. Nuk do t'jeni juaj që vendosni për këto ndryshime, por do t'jeti si fati, kushtet e jashme dhe të midisit tuaj që do të transformojnë gjendjen tuaj. Jupiteri është planeti fatit dhe suksesit, në çdo rast që ndronë në shenjën e dashit deri në muajin maj. Prandaj do t'keni kushtet të dobishme për të përballuar çdo vështirësi. Nuk do të mungojnë burimet për të gjetur zgjidhjet e duhura për problemet tuaja. Ky është muaj I pranverës, tregoni fleksibël dhe përpishon të keni gjithmonë një vizion pozitiv që është optimist për të ardhmen tuaj. GAFORRJA Të lindurit nga 21 qershor deri në 22 korrik. Muaji Mars sinjalizon një rikuperim nga pikpamja e punës dhe në disa konfirmime. Nga pikpamja astrologjike, kalimi I ri I Saturnit përmes shenjës së peshqeve është sigurisht I rëndësishëm dhe ka disa burime duke menduar se mund kishit. Duhet të mbani në kontroll menaxhimin e parave dhe mbi të gjitha duhet të kërkoni qartësi në marrëveshjet që në shkruajnë. Kushdo që kërkon punë ose ende ka vështirësi me studimet e tij, nuk duhet të ketë frikë të eksperimentojë me vepra të reja, mundësi të reja dhe mjediste të reja. Me kalimin e kohës, përvojat që po fillojnë tani mund të sjellin dhe rezultate interesante ose në çdo rast të krijojnë dhe kontakte të dobishme për të ardhmen. Luani, të lindurit nga 23 korrik, 22 gusht. Në këtë muaj do të përvish një mëngët sepse tani do tjetë një qiell që të buzëqesh. Jupiteri është I aspektuar mirë dhe në fakt, planeti I fatit dhe I suksesit dhe sigurisht që poronjoset për ju. Në fakt, po këtë muaj kemi dhe Venusi që do të hyjë në shenjën e dashit, dhe po shtyn drejt takimeve interesante dhe kontakteve të reja. Vlen të përmendet edhe tranziti I ri I Saturnit, I cili në ditën e 7 hyn në shenjën e peshqeve. Është e rëndësishme sepse do ju lejojë të ecni përpara më shpejt dhe mbi të gjitha me më pak ngadalësime. Prandaj ndiheni më të sigurt atë që bëni. Keni mundësi që të planifikoni mirë lëvizjet tuaja tepër të shpejta. Virgjëresha
të lindurit nga data 23 gusht deri në 22 shtator. Pranvera nuk është si ajo ideale, por nga ky vit Saturni do ta komplikojë situatën. Duke hyrë në shenjën e peshqeve, planeti Saturnit vendos veten në opozit, prandaj çështjet praktike dhe ato të punës do të vënohen. Kjo mund të ketë të bëjë me humbjen e durimit dhe t'ju varë në krizë, ose të rrisë nivelin tuaj të stresit. Vështirësitë do të ndërtojnë karakterin, po deri diku dhe karrierën tuaj, sepse do të jetë shumë mirë dhe fort, por mbi të gjitha do të testojë durimi. Për të shmangur sa më shumë shqetësime dhe pasojat e pakëndshme, do të jetë e rëndësishme që të keni rreth jush njerëz që ju suportojnë dhe mbështesin. Nëse keni patur në mendje diçka të rëndësishme, një sukses, qëllim, gjithçka që nuk ka humbur, dijeni në fakt dhe nuk duhet të dëshpëroheni edhe të gjeni forcën për të riprogramuar dhe zbatuar atë që keni patur në mendje në çdo çast. Dhe e vjoj me peshoren, të lindur në periudhën 23 shtator-22 tetor. Muaji Mars 2024 nis me disa momente pavendosmërie për shenjën tuaj. Ju ende nuk e dini se cilat iniciativa largpamjes se do të vlejnë të ndiqni. Ju ende nuk dini saktësisht se si të investoni burimet tuaja, por ka shenja të cilat mund të ndihmojnë të vendosni idet tuaja në rregull. Nuk është e lehtë të ndihesh i sigurt dhe i qetë pas muajsh kaq të komplikuar sa ata që ke kaluar. Nga pikpamja profesionale e punës, janë mbi të gjitha të vetë punësuarit dhe profesionistët e lirë, ata që janë përballur me vështirësi të shumta që penalizohen. Nga ky muaj, në fakt do të jetë Jupiteri që do të hyjë në shenjën e Demit dhe do të ketë mundësi të konsiderueshme rikuperimi edhe për shenjën tuaj. Nga pikpamja ekonomiko-financiare, pra, mund të jeni mjaft me vështirësi. Akrepi, periudha e lindjes 23 tetor, 21 nëntor. Periudha e fundit ka qenë mjaft e komplikuar. Megjithatë, ekziston një gjendje re astrologjike që do t'ju sjellë përfitime të ndryshme. Ky do të jetë veprimi që do të ushtrojë dhe Saturni në jetën tuaj dhe do të ndihmojë të kuptoni se çfarë të bëni dhe ku të shkoni. Do të jeni më të vetëdijshëm për gabimet që ju kanë shkaktuar shqetësim. Largoni nga njerëzit dhe mjediset që nuk ju përshtaten. Dyshimet, megjithatë tani, do të frenoj dëshirën tuaj për ta bërë. Në fakt, në punë do të jeni më shumë konstant dhe mbi të gjitha të vëmendshëm. Mos u tërhiqni dhe do të jeni afatgjat. Shigjetari. Periudha e lindjes 22 nëntor, 21 dhjetor. Saturni do t'jetë në shenjën e peshqeve për një kohë të gjatë, kështu që filloni të merrni mundësitë që duhet të riplanifikoni planet tuaja. Saturni është planeti i mençurisë, është planeti i kohës dhe thjesht mund të përfaqësojë diçka që ka përvojë dhe do të ngadalësojë planet tuaja në një farë mënyre. Në çdo rast, kjo nuk do t'ju ngadalësojë sepse mund që t'i gjuani shigjetën tuaj, e cila pavarësisht nga të gjitha vështirësitë, mund të ketë dhe arritjen e qëllimit të saj. Lodhja do të ndihet dhe do të keni kuptuar energjinë dhe kthjelltësinë për të kuptuar disa raste të cilat ja vlen të këmbgulni dhe të mos alini veten për të dekurajuar. Marsi qëndron përballë deri në fund të muajit dhe do të përpiqeni të balanconi energjitë tuaja dhe mbi të gjitha mos krijoni armiq të rinj rreth jush. Bricjapi, periudha 22 dhjetor 19 janar. Pranvera po vjen së bashku dhe ndryshimet që do të ndodhin në jetën tuaj profesionale të punës. Bricjapi nguron gjithmonë tua delegoj detyrat e ti të tjerëve, me gjitha të ka raste kur duhet të rrethojni me njerëz të mirë për të arritur qëllimin. Nëse keni kohë që bashkëpunoni me një grup punë, ndoshta pikërisht tani, mendoni se ka njerëz për të ndryshuar dhe jetën tuaj të dobishme për t'i larguar ata. Do të ketë kështu edhe disa nga ndryshimet për të cilat do t'jenë për dëshirat tuaja dhe mos pejtimet planetare që do të shkaktohen me një shqetësim të fort. Keni kujdes se çfarë bëni, sepse më vonë mund të pendoheni që jeni larguar nga njerëzit që në vend të kësaj ka qenë mbështetës në të kaluar në periudhat vështira. Të folurat krahasimi do t'jenë të dobishme. Ujori. Periudha e lindjes 20 janar 18 shkurt. Në muajin mars nuk keni kohë për të humbur, pranvera në përgjithësi do t'jetë një sezon veçanërisht e rëndësishëm për të lindurit e kësaj shenje astrale.
Rutina e zakonshme mund të jetë e lodhur, gjithashtu mund të jetë duke treguar dhe një farë intolerance ndaj gjërave të cilat janë të zakonshme. Në fakt, Jupiter do të hyjë tranzit në shenjën e Dashit dhe zhgati të hyjë Demi, duke krijuar kushte më të komplikuara për ata që duan të kenë një ndryshim në ekzistencën e tyre. Prandaj pengesat mund të bëhen të vështira e në fakt mund të jenë të lodhshme për të kapërcyer duke përfituar nga kushtet shumë të mira dhe të favorshme deri tani. Keni kujdes dhe mos e lini veten të shkoni shumë larg. Mbi të gjitha në planin ekonomiko-financiar, që do të jetë nevojshme të menaxhojmë paratë dhe burimet në mënyrën më të mirë të mundshme. E 12-a zodiakale e Peshqit, periudha 19 shkurt 20 mars. Në muajin mars, Saturni hyn zyrtarisht në shenjën tuaj. Saturni, planeti i kohës, i mençurisë, planeti i përgjegjësisë. Saturni do të jetë një planet që do të detyrojë të bëni zgjedhje shumë të rëndësishme. Saturni është planeti që pret degët e thata, që ju lejon të rifilloni vrullin dhe testni përpara më shpejt. Rimbursimet do të arrijnë gjithashtu deri në fund të verës ose me disa kërkesa që do plotësohen. Ka diçka të re. Pra vera do t'ju bëjë që dëshironi të arrini dhe diçka shumë të madhe për të ardhmen tuaj. Ekziston nevoja për të larguar ata që do të ngadalësojnë. Në fillim do ju duket e vështirë të merrni disa vendime, por më pas me kalimin e kohës do të kuptoni se sa situata duhet të zhvendosur për të gjetur lumturinë dhe për t'u përmirësuar dhe për të ecur përpara.